Muj i meshires ne derë po troket, musliman i mirë me zemër e pret. Lum ai që asht gati për këtë muj t'bekum, ibadetin Zoti shumëfish na pagun. I madh e i vogël janë shumë të gezuar, era Ramazan ndihet në çdo shpi. Pritjet e tona tani na mbaruan, na erdhi muj që gëzon çdo fëmi. Oh, këndohet Kurani me zerin e bukur, oh, falet namazi bashkë në xhami, oh, baba edhe nana i marin fëmije, oh, bashkohen xhematit për taravi. Oh, këndohet Kurani me zerin e bukur, oh, falet namazi bashkë në xhami, oh, baba edhe nana i marin fëmije, oh, bashkohen xhematit për taravi. I madh e i vogël janë shumë të gëzuar, muj Ramazan e presim me mall, iftari e syfyri shumë na ka munguar, sofre Ramazanit zemrat na ngjall. 10 netët e fundit kanë shumë bereqet, natën e kadrit e kalojmë ibadet, lutjet e tona nuk mungojnë kur, kush kërkon paqen Zoti do i jep. Ha, këndohet Kurani me zerin e bukur, ha, falet namazi bashkë në xhami, ha, baba edhe nana i marin fëmijet, ha, bashkohen xhematit për taravi.